Unë jau përmenda pak më përpara në fakt që ne kemi ndryshuar rrjetet normale të programit ditën e sotme, sepse rreth orës 10:15 minuta pritet që 7 ambasadorët e Bashkimit Evropian, të cilët kanë ardhur për të monitoruar gjendjen politike në Shqipëri, pritet të dalin në një konferencë për shtyp, por ishte pamundur që të mos flisnim për këtë nismë e cila është fantastike. Është shumë e bukur, mua më ka pëlqyer që kur u bën në Shkup, e fatmirësisht do bëhet edhe në Tiranë. Është një nismë e cila ose nismë protest, do ta quaj unë, e cila i bie këmbanave për gjithë ata shqiptarë të cilët largohen për një jetesë më të mirë duke lënë vendet bosh. Dhe shpirtërisht, las gjithmonë në vendin tonë. Një plagë e cila me sa duket nga Shqipëria nuk po largohet edhe pas viteve 90, gjitha këto degata, gjitha këto vite, të gjitha vazhdojnë të prodhojnë, le ta quajmë, njerëz të cilët largohen përgjithmonë nga ky vend, pra për një jetë më të mirë. Unë po them vetëm një të dhënë zyrtare të instatit që ta kuptoni, domethënë, gjatë 2018-s dhe është e dhënë e instatit, që ta keni parasysh, kanë udhëtuar jashtë vendit 4.969.000 shtetas shqiptar, ndërsa janë kthyer vetëm 4.766.000 shqiptar. Pra, mbi 202.000 shqiptar kanë ikur nga ky vend dhe nuk janë kthyer ende. Kuptojnë vetë se sa është Shqipëria. Në studio kam Diana Sinon dhe Arlind Hoxhën, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Student së pari, aktivist së dyti, të cilët janë, pra, djali dhe vajza që kemi në studio janë edhe një disa prej organizatorëve të kësaj nisme. Do bëhet me datën 2? Në datë 2 mars, ora 11, vendi ku kemi vendosur të zhvillojmë këtë protestë është sheshi Nën Tereza. Ashtu siç e thatë dhe ju, ne jemi solidarizuar me nismën që ndodhi në Maqedoni, në Shkup të Maqedonisë, dhe protesta ashtu si aty dhe këtu konsiston në vendosjen e një palkëpuse për çdo të afërm që është larguar. Se të gjithë e dim që në Shqipëri të gjithë familjet, pothuajse të gjithë familjet kanë të paktën një të afërm që e kanë larg. Prandaj ne në shenjë solidariteti për ata që janë larguar, për gjurmët që ata kanë lënë në Shqipëri, për gjurmët që kanë lënë tek të afërmi, tek malli që të afërmi ndjen për ata, ne kemi vendosur që ta bëjmë këtë protest. Është një protest e cila do bëhet vetëm me datën 2 apo do vijojë? Fillimisht do të shohim si do të vijojë protesta në datën 2, presim që të kemi pjesëmarrje faktikisht dhe më pas të shohim në bazë të performancës së protestës mund të mendojmë edhe për diçka më tej. A mendoni që do ketë pjesëmarrje duke patur parasysh zhvillimet e fundit politike dhe duke patur parasysh që ne shqiptarët jemi goxhat të dhënë dalim në protesta ose le ta quajmë dalim edhe tubohemi për më së shumti për kauza politike sesa për kauza sociale siç është kjo? Ne shpresojmë duke parë se ne kemi pasur dhe protestën e studentëve në dhjetor, e dim të gjithë shumë mirë që... Do flasim dhe pra të pak më vonë, se ju të dy jeni pjesa asaj. Po, por duke parë që kemi zgjuar, do më thënë kemi mbytur frikën të shqiptarët, është zgjuar Shqipëria dhe kemi pasur një revolt në atë, do më thënë kemi parë shqiptarët që janë ngritur dhe shpresojmë që edhe kjo sepse është një kaos që i prek gjithë shoqërinë. Shpresojmë që të zgjohen dhe të vinë. Shumë e rëndësishme është kjo. Arlind, vetëm pas pak do flasim pak bashkë, sepse do më shpjegosh pak, par nga konvështrimi ytë gjithmonë, pse shqiptarët ikin dhe pse është bëhet kjo nisme tillë për të trumbetuar këtë plagë të madhe që vazhdon në Shqipëri. Por do ndjekim tani një spot të vogël, ose më saktë është një klip i cili bën thirrje për nismën tuaj. Unë dua që ta ndjekim bashkë, ta transmetojmë dhe do kuptoni që shqiptarët i duan shqiptarët, sepse është aty një djalë i cili gati sa qan. Do të qan në fakt, i cili flet për gjithë ata shqiptarët të cilët largohen nga vendi i tyre dhe detyruar nga gjërat ekonomike, sigurisht, edhe nga destabiliteti jo vetëm ekonomik, por edhe sociale dhe politik, detyrohen që të marrin rrugë edhe të rrezikshme për t'u larguar jashtë Shqipërisë. E ndjekim pak edhe rikthehemi. Do shumë. Pas që t'bija këtu, takova Besi, një djali nga Tirana, që s'kishte lek me jutë maune, u fut nën maune, 18 vjeç, edhe thot, isha shtërmua aksin nga frika, se do bija, 10 për kesh kështë shumë, për ka Dejni vëmëndjen nga ta që arë pa për jush. Kënë këta, ta e kanë siguru vetë. Jush është ma për jush, këto janë ma për jush.
shumë që lë pas. Do të quhet kështu protesta. Në fakt është shumë emocionueshme. Mos gabofsha është Seiko ai, djali që foli. Dhe sigurisht që është një aktivist i njohur dhe mbi të gjitha është një plag ose le ta quajmë është një protestë e cila i mshon një plagë që s'ka të bëjë fare me politikën. Domethënë nuk ka të bëjë as me të majtën, as me të djathtën, as me qeverinë aktuale, as me atë që shkoi. Ka të bëjë me shumë më shumë se kaq. Ka dekada që akumulohet e njëjta gjë. Shqiptarët vetëm po largohen. Dhe ne po nisim një nis sensibilizuese, duke frymëzuar siç e përmendëm nga Maqedonia, një nis sensibilizuese që shqiptarët mos largohen. Aty ku është vendi para Politeknikut, duhet të jetë rruga e dijes, duhet të jenë tri që shkojnë në shkolla, jo tri që largohen. Ka statistika, po mos të futemi tek Instati apo tek organizmat ndërkombëtar, janë statistika të frikshme për largimin nga Shqipëria. Edhe ne si student, duke qenë se politikat nuk po na akordohen mes politikave të arsimit dhe tregut punës, e vetëm zgjidhja është largohen nga Shqipëria. Ishte edhe vidja që është shumë prekse, po çdo shqiptar e prek ajo vidje, sepse çdo shqiptar e ka një person të afërm jashtë. Unë personalisht si familjen time kam persona të tillë që janë larguar në mënyrë të tillë, duke rrezikuar jetën për të shkuar për në Angli për një jetë më të mirë me kamiona, me duke rrezikuar edhe jetën e tyre. Ëh. Kjo është plagë që prek gjithë Shqipërinë. Gjithë shqiptarët janë të prekur nga kjo plagë. Është plagë sociale dhe ti e përmendë pak më parë që shqiptarët nuk reagojnë për të tilla gjëra. Shqiptarët është koha që të reagojnë, siç reaguan studentët për protestën e tyre. Shqiptarët reagojnë për këtë gjurmë që kanë lënë të afër në të tyre kur janë larguar këtë gjurmë që kanë lënë pas, andaj është edhe titulli i gjithë protestës gjurmë që le pas. Po nëse ato politikanëve këto, politikanëve shqiptar, do thonë normalisht siç e kanë thënë herë të tjera, që okay, jemi në kuadrin e globalizimit, askush nuk mund, nuk kemi më në komunizëm që njerëzit i ndalojmë që të lëvizin nga Shqipëria dhe shqyr që nuk kemi, gjithsesi ka dëshirën e vet, ka mundsinë e vet për të lëvizur edhe le të lëvizë, ç'të keq që ka. Ç'të keq që ka? Ka shumë qia për vendin, sepse në qofse largohet ajka shëqërisë, në qofse largohen të rinë, në qofse largohen intelektuale, në qofse largohen gjithkush nga shkuj vend, kush do e bëjë këtë vend? A duhet jemi ne shqiptarë që duhet a bëjmë Shqipërinë, sepse gjithë flasim e të madhe që duhet bërë Shqipëria dhe gjithë duhet largohen, duhet që ndrëmë këtu dhe të punem fort për vendin tonë. Dhe është parë që shumica që ikin janë të rinj, janë truri i Shqipërisë, janë profesionistët. Kemi mjekët që largohen, kemi infermierët që largohen, domethënë po ikin profesionistët nga vendi. Qofse ikin ata, kush do ta bëjë këtë? Dhe shohim që kemi një plakë të popullsisë shqiptare, sepse po ikin gjithë rinia në emigrim. Konkretisht çfarë duhet bërë për të mbajtur rinin në vend? Sipas mendimit tuaj. Mendimi im është politika punësimi. Politika edhe për shkollimin, për shkollat profesionale të bëhen me pagesa apo diçka të tillë. Politika punësimi që të ka shkolla profesionale. Shkolla ka profesionale, por nuk ndiqen këto shkolla sepse tregu i punës nuk i garanton. Nuk ka një shkollë profesionale që ti e mbaron dhe vazhdon punë. Dhe kjo duhet të jetë ajo që shkollat profesionale në momentin kur ta mbarosh të kesh edhe tregun e punës, duhet të ketë një akordim me shtetin dhe privatin, apo politika punësimi edhe për degët e tjera. Tri të povojnë. Mbarojnë shkollën dhe nuk kanë treg pune dhe duke mos pasur treg pune, janë mund ta themi edhe në thonjza janë detyruar që të largohen jashtë vendit për të siguroj jetesë më të mirë. Ju çfarë student, në çfarë fakulteti studion? Unë jam student i drejtësisë, jam master aktualisht. Po. Unë jam në fakultet shkencave të natyrës, jam biologji molekulare master. Realisht keni menduar të largoheni nga Shqipëria? Ju të dy? Realisht e kemi menduar. Unë personalisht po. Unë personalisht e kam menduar para protestës së studentëve sepse mendoja ishin në Shqipëri njerëzit nuk ngrihen, nuk sepse nëse nuk u ngrit populli normalisht nuk ndryshon gjë. Por mund ta them që me protestën e studentëve unë e kam hequr atë mendim, mendoj se ne mund t'ja dalim këtu ku jemi. Nëse bashkëpunojmë të gjithë së bashku mund t'ja dalim. Me që përmendë protestën e studentëve, a mund ta quajmë këtë protestë një vazhdimësi të protestës të studentëve? Këtë që do bëhet me datën 2, sepse ju jeni student, ju të dy keni marrë pjesë në protestat e studentëve që u bën pak kohë përpara, edhe shumë mirë që u bën, të shoqëruar që u bën. Është një vazhdim se sikur u ulën pak tempet, kanë dalë protesta të tjera tashmë. Po, tani nëse shohim kauzën, s'mund ta quajmë vazhdim të protestës së studentëve, por nëse emigrimi siç e thash prek shumë të rinj dhe studentët janë ata që largohen, po, largohen për një arsim më të mirë, largohen për një punësim në vendin tjetër. Dhe normalisht, nëse ata ndërgjegjësohen dhe çohen për këtë kauzë, reagojnë për këtë kauzë, atëherë besoj se kjo mund të jetë një nis më prapë që studentët të vazhdojnë protestën e tyre. Do të vazhdojnë protestën e tyre? Duajan, do e vazhdojnë protestën e tyre, po e bëj në të lëforme. Jemi në një periudhë të zonë. Që do bëni, se me që dolim të kjo teme dhe prasë për prapë po flasim për protesta,
jam kurioz të ati. Momentalisht jemi në një periud sezoni, por basë sezonin, basë do të kemi një reagim prap nga në studentëve, mbetet për të parë. Momentalisht përqëndrohemi tek protesta që kemi në dy mas, shpresojmë që të na shkojë sa më mirë, populli të ndërgjegjësohet dhe të reagojë. Se keni parë, sepse protesta është bërë tashmë, quhet në termat e teknologjisë së sotme virale, se ju keni bërë sigurisht njoftimet tuaja nëpër rrjetet sociale, se keni parë reagimin e njerëzve? Në rrjetet sociale flasim gjithmonë. Donse me thënë të drejtën, në rrjetet sociale njerëzit janë më të lirë. Janë më të lirë dhe ka reagim shumë pozitiv. Do shihet pjesëmarrja, nëse do ketë pjesëmarrje, por do reagojnë duke ardhur në shesh, duke vendosur simbolikën e kupuzëve, ajo është gjithë reagimi. Sepse në rrjetet sociale shpirtëria është zakonisht mirë. Kemi komente shumë pozitive. Keni komente shumë pozitive. Edhe nga shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë? Po, edhe nga ato kemi shumë komente pozitive, na kanë kontaktuar dhe na kanë përgëzuar për nismën. Dhe na kanë inkurajuar që t'i vazhdojmë këto nisma të tilla që të kujtohen edhe këto për personat që janë larguar nga Shqipëria. Mos kujtohet siç e the edhe vetë, jo vetëm për politikën apo për probleme politike, por edhe për probleme sociale, që realisht janë probleme shumë të rëndësishme në Shqipëri. Mirë, ndalemi pak tek problemet sociale dhe problemet të cilat janë të rëndësishme, se dua ta analizojmë pak bashkë. Të shohim, okay, po bëjmë një, po bëhet një nismë të tillë, po bëhet një protestë të tillë, sigurisht domethënë janë shumë e madhe, trumpetohet me fortë një plagë shumë e madhe e shoqërisë shqiptare, ama ndalemi pak tek ato halka që sipas kundërshtrimit tuaj, se ju kanë përshtypjen e keni studiuar mirë këtë gjë me që doni ta bëni, kanë çuar rinin shqiptare, Shqipërinë deri në këtë, ta them gjuhën popullore, derexhe, e kanë çuar në këtë derexhe. E përmendë pak politikat shtetërore, po kanë përshtypjen nuk janë vetëm ato. Është gjë kryesore që i largon shqiptarët është varfëria, është papunësia. Janë mungesat e kushteve thelpsore për jetesë, mungesa e mirëqenies. Ka shumë gjëra që shqiptarët i shtyjnë ndaj këtyre largimeve. Dhe duke qenë se rinia shqiptare përballet në hapat e saj parë me papunësinë, varfërinë, vetëm zgjidhja mbetet që të largohet nga Shqipëria për të krijuar një familje, sepse nuk mund t'i hedhësh bazat në një vend kur ti nuk ke një punë, dhe si mund ta mbash familjen në një vend kur ti nuk ke punë, nuk ke të ardhurë, nuk ke mirëqenie, sepse duhet mendosh edhe për të ardhmen e fëmijëve. Dhe shqiptarët shpesh herë kanë parë në kundërshtrimin që për të joj që anit është më mirë dhe kanë, për të detit është më mirë dhe kanë emigruar. Edhe kanë nisur jetën në vendet tjera, sepse edhe politikat sociale nuk i mbështesin të rritë. Asi loj politike, pra ndaj kjo është ndoshta e mendojnë zgjidhja më mirë, por zgjidhja më mirë është që ndrosh vendin tënë dhe të punosh për vendin tënë. Punë ka po s'ka profesionist? Ha? Përdora një batutë të kryeministrit. Është vërtet? Se ju e keni në dorë. ne dalim nga bankat e shkollës si student dhe duhet të bëhemi profesionist, por neve nuk na garantohet një punë profesion. A kjo është e gjitha. Kjo është e gjitha, ha? Kishe për çtuar diçka? Shumë e vërtet që profesionist vërtet largohen, por kur nuk ke kushtet këtu, kur nuk ke punë, se shohim që kemi papunësinë më të lartë në rajon dhe kemi pagat më të ulta. Dhe normalisht tentojnë për diçka më të mirë dhe largohen. Kështu që duhet të krijojmë kushtet këtu që edhe profesionistët qëndrojnë pastaj. Paktën kështu e shikoj unë në këndë. E dikush do thoshte pse nuk sakrifikojnë këta të rinj shqiptar pak? Sepse sigurisht që mirëqenia, shteti nuk bëhet vetë, nuk bëhet me një të kërcitur të gishtrive. Ne dimë shumë mirë, kemi një shtet i ri, 110 shtet të tjerë kanë universitetin më të fundit, ata quhen e kanë 100 vjeçar, shtetet e tjera. Ne jemi një shtet 100 vjeçar. Pse këta të rinj nuk sakrifikojnë pak për të ardhmen e tyre, për fëmijët e tyre, që ky vend të bëhet një herë mirë? Prandaj dhe ne po e bëjmë këtë në fakt që t'i solidarizojmë ata, që t'i ndërgjegjësojmë, që të qëndrojnë këtu, të sakrifikojnë për vendin e tyre. Por besoj se ata e kanë parë arsyen, zgjidhjen më të mirë, largimin për një të ardhme të tyre më të mirë, mbase mendojnë që fëmijëve të tyre t'i lënë një të ardhme më të mirë dhe e shohin që është jashtë. Prandaj ne po e bëjmë këtë që t'i tregojmë që jo, vërtet mund të jetë mirë jashtë, por ka dhe ajo pasojat e tyre negative. Duhet mendojnë dhe për Shqipërinë dhe ne bashkë mund t'ja dalim, nëse bashkohemi dhe qëndrojmë këtu. A keni parë ka Shqipërinë? Okej. Okay. A ka zona të cilat janë më të prekura nga sipas asaj çfarë ju dini sigurisht, nga emigrimi, zona të cilat janë më shumë të prekura se sa zona të tjera?
Pa përfshirë Koçën, se Koça gjithmonë fiton lotarinë amerikane, e di pse. Gjithmonë nuk e di pse ndodh kjo. Edhe po gradeci. Edhe po grad, po afrohet edhe po afrohet edhe po gradeci. I paska marr kështu nga zonat, përgjithësi zonat që emigrojnë më shumë janë zonat rurale, duke qenë domethënë edhe mungesa e forcës shtetit atje ku shteti nuk mund ndërhyn shteti me forcën e tij, por nuk ka politika për t'i punësuar edhe kështu, dhe zonat rurale zakonisht edhe shumë fshatrat janë ato tre që emigrojnë edhe ikin jashtë në përgjithësi. Edhe zonat më shumë që ka emigrime janë zonat e veriut, nësa veri lindje, përgjithësi. Kukës, Hastro, Poj, Puk. Ka shumë, duke qenë se janë vendet varfra, edhe ajo emigrimi, do shta e mban edhe ekonomine, realisht e mban edhe ekonomine këtyre vende. Se janë emigrantët ato që mbajnë familjet e tyre, edhe kjo është arsye për cilën emigrojnë, sepse është krijuar edhe ajo që duhet ikësh jashtë të punosh, e të bësh sa më shumë para. Kjo është gjitha. Dhe ato nuk kanë mundësi tjetër zgjidhje dhe largohen jashtë vendit. Okej. Ne po flasim sot është data 28, është dita e fundit e shkurtit, me datën 2 mars. Tani po e bëj si një për rikthej edhe një herë vëmendje për shikuesit, do ndjekim edhe një herë spotin promovues të këtij aktiviteti me datën 2 mars në orën 11 në sheshin Nën Tereza. Që në fakt është një simbolik, kam përshtypjen unë, zgjidhja e sheshit. Është e vërtetë, është një simbolik. Kemi zgjedhur sheshin Nën Tereza sepse nëse e shohim aty kemi dy fakultete, kemi Universitetin e Politeknikut, kemi dhe Universitetin e Arteve. Është vendi ku kalojnë shumë të rinj. Kjo e para. E dyta, domethënë të rinjtë ata që ikin jashtë dhe të shohim që aty nuk ka më të rinj siç kishte më parë, për shkak sepse ata janë larguar. E dyta është që aty kemi qilimin, tapetin, që është diçka tradicionale e Shqipërisë. Ngjyrat që janë aty janë në kontrast me errësirën që lë ky emigrim. Më thonin ta. Do të mirë pas keni menduar, po. Dhe tjetra është emri i sheshit, sheshi Nën Tereza, që është vetë shenjtoria Nën Tereza. Misionare, misionare. Kështu që normalisht un kam përshtypjen që është vendi i dur për ta bërë këtë protestë, sidomos nga studentët, po e nisën nga këtu, nga pjesa e Politeknikut, ku është, le ta quajmë, thelbi ose le ta quajmë simboli i studentëve shqiptar. Do ndjekim pak këto dy pyetje pak për protestën e studentëve, të mërkurën në orën 11 tek të mërkurën i bie, jo të mërkurën me datën 2, me datën 2 son gatrova un lapsusi imi. Me datën 2 i bie të shtunën, në orën 11 tek sheshi Nën Tereza do keni mundësi të bëni të mërë një pjesë në këtë protest, që është një, ka një domethënie shumë të madhe. Në fakt, po një ndër plagat më të mëdha që kombi shqiptar ka patur historike, që nga krijimi i tij, se ka patur jo arbreshëret, no, sa dush ka patur eksode, largime. Ndjekim pak spotin dhe rikthehemi prapë për të vijuar sërish me bisedën. Pas që të vija këtu, takova Besi, një djali nga Tirana, që s'kishte lek me jutë maune, u fut nën maune, 18 vjeqë, 18 vjeqë, dhe thot, isha shtërmu aksi nga frika, se do bia. Do bia... 18 vjeqë. Që lë pas ditën e shtunë në orën 11 me 2 mars. Pra, në sheshin Nën Tereza, merrni aq pal këpuc sa aq familjar tuajt, nuk janë më në Shqipëri, janë jashtë dhe kanë ikur nga ky vend për një jetë më të mirë. Tani unë dua t'ju ngacmoj pak për pjesën e protestës studentëve, se nuk rrita, s'kam ç'bëj. Domethënë është pak më, është më e fortë se sa unë. Mendoni që ja arriti qëllimit protesta që u bët? Protesta e studentëve arriti qëllim me të veta, dhe më thënë në kuptimin që u sensibilizuan studentët njërë në ratë parë, u sensibilizuan edhe populli, arriti pjesën e sensibilizimit. Përsa i përket kushteve dhe ato kërkesave që ne kërkuam, nuk është se i plotësuam gjitha, prandaj po mendojmë edhe ringritjen për sëri kësaj proteste, si që ringrit larg politikës, vetëm e studentëve dhe vetëm për qëllimet tona. Këto do shihet pas sezonit provimeve,
Bëm një çik pauz, ringrihemi përsëri. Ndori vini prapë. Po, kjo. Më të fortë se kur. Kjo është ideja. Okej. Kjo është ideja. Mirë, faleminderit shumë që ishit sot në program. Ju uroj jashtëzakonisht shumë suksese në nismën tuaj. Shpresoj që shqiptarët të solidarizohen edhe sigurisht të vinë e të bëhen pjesë e kësaj proteste shumë simbolike dhe shumë interesante. Komplimentet e mia.